çfarë mund të përfitoj Kosova dhe çfarë mund të përfitoj Serbia. Ju tha se do të ketë një pako financiare, por kjo do të thotë se Serbia nuk mund ta pengonte Kosovën për t'u antarësuar në organizatën e kombeve të bashkuara. A mund të llogaritet kështu? Jo, ajo besoj që është një pjesë tjetër e procesit. Unë, me sa e di, konteksti që farë ambasadori Grenell e spjegon që marveshje me përfitime ekonomike, bashkëpunimi ekonomik ka karakter shumë ekonomik, pra, teknik, e cila du t'i reguloj çështjet e infrastrukturës që lidhin dy vendet, të reguloj marrëdhëniet ekonomike, të reguloj njohjen e gjitha me legislacionit ekonomik e kështu me radhë, dhe ndoshta edhe hapësirës, besoj edhe hapësirës ajrore, por në fazën, ata e definojnë kështu, gjithçka që është e mundur të arrije deri në vjeshtë, por së paku një marrëveshje e cila rregullon në detaje bashkëpunimin ekonomik dhe sjell përfitime financiare për Kosovën dhe Serbinë. Po logar, çfar përfitime financiare? Po flasim për miliarda euro? Po tani janë ato miliarda euro të cilat ne nuk i dim nga vin, po janë investime infrastrukturore. Investime të zgjerimit të gamës së fluturimeve, për shkak njohjes së hapësirës ajrore. Investime të ndonjë investimi, shembull flitet për tërheqjen e disa investimeve nga Azia e Largët, dhe pozicionimi i tyre në Ballkan, kryesisht me fokus në Kosovë dhe Serbi, dhe po Serbi dhe Kosovë. Po këte mbetet të shihet më vonë, se çka konkretisht përfshin, do të mund të arrijej. Dhe me thonë, Shëboat, ose ambasadori Grenell është i hapur për një marveshje prej këtu deri në gjithë përfundimtare, po minimalisht të ndalet në një marveshje cila ka kryesisht komponenta ekonomike, financiare, dhe rregullon marrëdhëniet mes dyre, e cila do tjetë bëtë nën patronatin... Stacioni para fundit për të shkuar. Stacioni para fundit, po nën patronatin në Shëbave, në shtëpinë e bardhë, si që përlajmëroj i takime do të vinë, dhe do nga pikpamja e tyre shihet se krijon bazë mjaftueshme për një marrëveshje gjithë përfshirëse përfundimtare vitin e ardhshëm, apo kurdo që